Cu nuk ka jurisprudenca shqiptare, zonjë, është perëndimore. A mund t'i drejtohesh spakut për çdo gjë në çdo... Nuk ka krime kolektive, zonjë. Krimi është individual, vaje më nga unë. Komunizmi kishte krim kolektiv. Po jo, ne. Sot jemi me karakterin perëndimor të së drejtës, krimi është vetëm personale, akuza është vetëm personale. Si e shihni ju këtë lëvizje të Partisë Demokratike? Vetëm personale. Kolektive. Kolektive është mbeturin nga e kaluara. Qartë. Çfarë mendoni se do të ndodhë në datë 7 tetor? Ata akuzonin gjithë familjen, e diti? Frusin burin edhe internonin gruan e fëmijët e gjithë. Penalizojë gjithë familja. Do me thënë akuzë kolektive. Ja. Si jemi atje. Ha, urdhonin, që kisha? Çfarë do të ndodhë me datë 7? Opozita ka paralajmëruar protestën, ka nisur një aksion opozitar, por nuk duhet të harrojmë që edhe vjet kishte një aksion opozitar ku u ndezën flakadan në sallën e kuvendit, ku pati debate të shumta, pati bojkot, ndërkohë që këtë radhë ka ndryshuar vetëm vendi, nuk hidhen flakadanët brenda sallës së kuvendit, por digjen karriket në oborrin e parlamentit. I dëmton kjo. I dëmton në psikikën shoqërore. I dëmton në votim, nuk e kuptojnë. Shikoni, t'ju themi gjë. Në një moment që policia së shiotja, zjarri nuk ka vlerë, së shforcë. Në momentet kur s'ka policia, natyrisht që vlen zjarri. Kurse ky shtet, që të fitosh të duhet marrë shtetin. Që të marrë shtetin, duhet fitosh zgjedhjet. Që të fitosh zgjedhjet, duhet kesh gjuhë të iluminuar të nivelit lartë, që të bindesh opinionin publik. Se votat që t'je partia nuk mjaftojnë. Të gjitha këto vinë dhe konvergojnë një pikë, duan një detreja, atë i thamë që në fillim bisedës. Por që mungojnë. Nuk ka, është vakum. Dhe për të kaluar pak tek situata në Kosovë, avokat, ne kemi diskutuar shpesh se çfarë po ndodh në Kosovë, kemi diskutuar edhe rreth vendimeve të qeverisë Kurti, kemi diskutuar rreth reagimeve të Serbisë her pas here, duket se Serbia nuk heq dorë nga veriu i Kosovës. Nuk ka si heq dorë, se është një vend shumë i pasur. Shumë i pasur. Është mineralet që janë atje, mineralet kryesore që janë atje janë 60% të GDP-së të dy vendeve. Ka kam thënë njerë, nuk e kam e kanë thënë studimet. Dhe kërkon me gjdo kusht ta aneksoj veriun, parti se ju thoni që nuk e merë dot, nërko që ka analistë shumë që shprejnë se veriu i Kosovës në një farë mënyre të paktën për të shfrytzuar, i është premtuar Serbis, dhe kjo lidhet edhe me mënyrën se si po sillen ndërkombëtarët me Kosovën dhe gjithashtu me klasën politike serbe, ku po miklohen serbët dhe Kosova vazhdon të mbetet në sankcion. Dëgjoni, t'ju themi një. Europianët nuk mund të themi besim, por nuk kanë simpati për shqiptarët në kuptimin historik. Gjithë jetën i kemi pas kundër. Dhe territoret ata na i kanë marrë. Kemi qenë deri në Nishnë, në zonjë, e dini. 50.000 kilometra katror. Por, çfarë ndodhi? Austro-Hungaria nuk e mori dot situatën dhe ra. Mirë po ka ardhë Amerika që ecën me politikën Austro-Hungarisë në funksion të Balkanit Perëndimor. Kjo i ka shqetësuar të tërë dhe Greqinë. Pse? Se është me botën shqiptare në Balkanin Perëndimor. Pse? Se kam thënë këtu të ty, që është aksiom sot, se bota shqiptare në Balkanin Perëndimor në funksion të aleancës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i krijon Amerikës forcë kundër Rusisë. E di dhe Rusia. Prandaj janë gjallëruar të gjithë forcat slave. Qoftë Beogradit, qoftë Moskës. Dhe ndaj e kërkojnë edhe këtë lloj tensioni në Balkan. Ndaj e kërkojnë edhe këtë tensionin që duan të bëjnë në verit Kosovës. Ani veri i Kosovës është domosdoshmëri jo vetëm për Kosovën, por edhe për bashkimin e Shqiptarë. Bashkimin e, po. E Shqipërisë dhe, në më thënë, për popullit Shqiptarë. Është pasuri shumë e madhe. Kush e ka ndorë, drejt tani askush. Po përpiqet qeveria Kurti të vendosë legitimitetin. Kurti ka një politikë, pavarësisht që ka shumë
aspekte që unë si apranoj, në këtë aspekte shumë i vendosër, sepse di këtë. Si që duke, të ekspertët të mdoja kanë thënë këtë, që na kanë thënë dhe ne. Po. Dhe kur që do të amari, veri unë, e ka marë aji, ke parasitës e si bëgjë, u të roqen në ta, ata bën gabim, slavët bën gabim, u të roqen, nga gjithë pushtetit vendorë. Kurtis qa kokë fare, vendosit vetët. E mbamët, ishte politike madhe, nuk rranë krizë. Gjithkush mund binte në krizë, po të mos kishte optik pas. Po presionin e huaj, si e lexoni ju ndaj qeverisë Kurti, duke përfshirë dhe Amerikanët? E fundit kishte të bënte me hapjen e urës e ibrit, po rezikoni jetën e ushtarve tanë. Pra, ekspertët mund të kenë orientuar Kurtin, mund të kenë këshiluar që të përpiqet vendos legitimiteti në veri të Kosovës, por nga nga tjetër janë pikërisht ndërkombëtarët që her pasere e frenojnë hovin e tile të theme. Ne flasim mirë që thotë Washingtoni. Këtë duhet që kojmë në mëndje, sepse Kosova është në suzerenitet Amerikan, është në kontrol Amerikan. Ata e kanë qliruar. Edhe e kanë dhe shqiptarve. Por të gjithë tensioni ishtë ngritur. Ishtë ngritur për botën shqiptarë në Balkanë në përndimor. Forcimi saj kryonat e që u thash pak më parë. Tani, a do forcohet botën shqiptarë në Balkanë në përndimor? Do forcohet, po ne jemi të paftë të dy shtetet. Edhe Shqipria, s'kemi një marveshje. S'kemi një marveshje, kemi thënë bashkë. S'ka një marveshje juridike të zhvillimit, jo të teritoreve. Në qofë se unë ditë bëj një marveshje elokuente, juridike, të zhvillimit të dy shteteve shqiptarë, ajo është një kuazi federat. Mund të qojnë deri këtu në një kuazi federat, por do duhet këtë kapacitetet juridike.